çfarë duhet të dini për abortet spontane dhe rreziqet e mëdha që mund të sjell. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sipas një studimi të fundit, gratë shtatzëna kanë më shumë gjasa të përjetojnë një abort gjatë verës. Duke bërë thirrje për udhëzime mjekësore dhe mesazhe të shëndetit publik për të marrë në konsiderat efektet e mundshme të nxehtësisë në shëndetin e shtatzënave dhe foshnjave të tyre. Studiuesit pas projektit 8-vjeçar gjurmuan 76.000 grave në SHB. Diferenca më e lartë sezonale u regjistrua në gusht, kur shkalla e abortit ishte 44 më e lartë se në shkurt. Trendi ishte më i fort për abortet që ndodhen para javës së 8, kur fetusi është ende në madhësinë e 1 mjetër. Ekspertët besojnë se nxehtësia ekstreme ose faktorët e stilit të jetesës gjatë motit të ngrohtë mund të jenë fajtor, por ata thanë se nevojiten kërkime të mëtejshme. Të publikuara në revistën Epidemiologji, gjetjet tregojnë se rreziku i abortit spontan gjatë çdo jave të shtatzënisë ishte 31% më i lartë në fund të gushtit, krahasuar me fundin e shkurtit. Çfarë është një abort spontan? Faqja e internetit e nëhës e përkufizon një abort spontan si humbja e shtatzënisë gjatë 23 javëve të para. Gjakderdhja vaginale e ndjekur nga ngërçe dhe dhimbje në fund të barkut janë simptomat më të zakonshme. Megjithatë, nëhës paralajmëron se gjakderdhja e lehtë vaginale është relativisht e zakonshme gjatë 3 muajve të parë të shtatzënisë dhe nuk mund të nënkuptojë rreptësisht se po ndodh një abort. Mund të ketë një morje arsyesh pse ndodh një abort dhe shumica nuk do të jetë shkaktuar nga asgjë që ka bërë personi shtatzën. Sipas nëhës, mendohet se shumica e aborteve shkaktohen nga kromozomet jo normale të foshnjës, të cilat paraqesin rreziqe për zhvillimin e tij. Çfarë ndodh gjatë një aborti? Një ekografi është, në shumicën e rasteve, mënyra për të përcaktuar nëse dikush ka një abort. Pasi kjo të konfirmohet, mjeku ose mamia do të diskutojnë mundësitë tuaja për menaxhimin e fundit të shtatzënisë. Sipas shoqatës së abortit, këto janë: natyrore, duke pritur që natyra të marrë rrugën e saj, mjekësore, tableta për të filluar ose përshpejtuar procesin e abortit, ose kirurgjikale, heqja e mbetjeve të shtatzënisë suaj, nën anestezi të përgjithshme ose lokale. Indet e shtatzënisë do të kalojnë natyrshëm brenda një ose dy javësh, por me kohë mund të jepen ilaçe ose operacione të vogla për ta ndihmuar këtë. A mund të parandaloni një abort? Sipas nëhës, nuk duket e mundur të parandalohen shumica e aborteve, por ka hapa që mund të ndërmerrni për të reduktuar rreziqet. Shmangia e alkoolit dhe drogës gjatë shtatzënisë mund të ndihmoj, krahas peshës së shëndetshme para shtatzënisë, ushqimit të shëndetshëm dhe zvoglimit të rrezikut të infeksionit.